Një sulmues të 18 vjeçar hapi zjarr në shkollën fillore në qytetin Uvalde në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përpara se të vriti nga forcat e sigurisë. Zyrtarët e patrullës kufitare amerikane gjendeshin afër kur filluan të shtënat dhe më njëherë shkuan në shkollë duke e vrarë sulmuesin, i cili gjendej pas një barikade. Hetuesit amerikan thanë se sulmuesi kishte qenë i armatosur me një pistolet, me një pushkë gjysmë automatike të llojit AR-15 dhe kishte pasur karikator me kapacitet të lartë. Adoleshenti dyshoi se fillimisht ka qelluar gjyshen e tij dhe më pas ka vazhduar sulmin. Mediat lokale raportuan sa i mund të ketë qenë nxënësi një shkolle të mesme në atë zonë. Shefi i policisë për qarkun e pavarur të shkollës Uvalde, Pete Arredondo, tha se të shtënët kishin filluar në orën 11:32 sipas kohës lokale gjatë së martës dhe hetuesit besojnë se sulmuesi ka vepruar i vetëm gjatë këtij akti të tmerrshëm. Guvernatori i Teksasit, Greg Abbott, tha se sulmuesi, të cilin ai identifikoi si Salvador Ramos, e braktisi veturën e tij para se të hynte në shkollë dhe të hapte zjarr në mënyrë të tmerrshme dhe të pakuptueshme. Një prej personave të rritur që është vrarë ishte mësuese. Mediat amerikane kanë identifikuar viktimën si Eva Mirales. Pothuajse 500 nxënës vijojnë mësimin në shkollën ku ndodhen të shtënat dhe kryesisht janë hispanik. Uvalde që ngjendet rreth 126 km larg kufirit me Meksikën, është shtëpia e stacionit të patrullës kufitare. Ndërkohë, gjatë një fjalimi nga shtëpia e bardhë, presidenti amerikan Joe Biden tha se ishte lodhur nga përgjigjet ndaj të shtënave në mas, duke bërë thirrje për kontroll të armëve. Edhe sa shumë fëmijë të vegjël që pan atë që ndodhi, duhet të shohin shokët e tyre duke vdekur sikur të ishte fushë betejë. Ata duhet të jetojnë me këtë gjë gjatë gjithë jetës së tyre, tha Biden. Të shtënat në shkolla janë rritur në SBA dhe vitin e kaluar janë regjistruar 26 raste të tilla, tha Ed Week, një organizatë që merret me arsim. Më 2012, të shtënat në shkollën fillore Sandy Hook në Connecticut ishin më vdekjeprueset. 20 nga 26 viktimat ishin midis moshës 5 dhe 6 vjeçare.